Në selin e bashkësisë islame të Kosovës, miftiu Naim Efendi Tërnava të premtën priti ambasadorin e Katarit dhe zëvendës drejtorin ekzekutiv të shoqatës Qatar Charity. Ata nënshkruan memorandum bashkëpunimi për ndërtimin e një xhamie në Nekodim të Ferizajit. Miftiu falemdëroi mysafirët nga shteti i Katarit për vizitën dhe gatishmërinë e tyre për të ndihmuar bashkësinë islame në ngritjen e infrastrukturës së duhur dhe krijimin e kushteve sa më të mira për adhurim aktivitete të tjera fetare, kulturore e arsimore. Nga ana tjetër, ambasadori El Merri dhe zëvendës drejtori i Qatar Charity, Zoti Hamadi, falemdëruan miftiun dhe bashkësinë islame të Kosovës për bashkëpunimin dhe ofrimin e mundësisë që shteti dhe miqtë nga Katarit të mund të ndihmojnë dhe të mbështesin projekte me kaq rëndësi për besimtarët dhe Kosovën.